Përshëndetje, qumë është Rev Gërbeshi, arsimtar I teknologjisë me tek. Njësi mesimore të cilin do të spjegojmë në këtë orë është software aplikativ. Kjo njësi mesimore gjindet në faqen 132 dhere në faqen 134. Nëzënset dhere në fund të kësajna ore, do të njohen programin aplikativ, të regojnë rëndësin e përdorimit të programeve në sistemin kompjuterik, praktikojnë punën në programet të ndryshme aplikative. Në këtë njësi mesimore, do t'i paraqesme disa programe të cilat I aplikojna në jetën e përdishme për punë të ndryshme. Në këtë rast kemi programe për përpunimin e testet. Programet e këtila janë disa sësh përdoren për shkrurjen e tekseve të ndryshme dhe për ti paraqitur ato në një formë sa më të mirë. Të ky sistem të cilin e përdorëm në krahasim me makinën e shkrimet ka e shumë përparësi, sepse në këtë program mundemi me bëjmë ndryshime sa herë që kemi nevojë. Mundemi me fut tekst, me fshije tekst e të ndryshme në për ta. Kryesisht, ne kina marë Word-ën, ka dhe tjera programe, po kryesisht edhe në shkollë, edhe thuj se Word-ën është program me I preferushëm për shkrim. Krahasim thash me makinën e shkrimet, këto kemi edhe korektorin ose drejtshkrimorin për gabimet gjuhësore të cilat mujna mundësisht të shojna. Me të mujme bëa korrigjimin e shkrimet të tyre. Por pasojna kena edhe programet për logaritjen e tabelave. Kryesisht të ky program e përdorëm Excel-in. Në këtë program, muj me krijue tabela, muj me bëa logaritjet e ndryshme, kryesisht e përdorëm për bilancat e ndryshme, et e tjera. Zakonisht të ky kompjuter përbëhet prej faqja tina, përbëhet prej kolonave, rreshtave dhe qelizave në për të cilet mujna me veprue edhe me punu. Edhe këto mujna me fut shkrime, mujna me fut numra, et e tjera. Kena programet për editimin e imazheve. Programet e këtila lejojnë editimin e figurave të ndryshme për përpunimin e cilësisë. Dhe me thonë, sa me mirë të bojna, mujna me bojë regullimin e pamjeve, të imazheve, të fotografive, të jepëm sa më të qartë me bojë ndryshime në te, edhe veprime të punëve të tyne. Edhe këto kemi disa lloje të programeve, por një për tyne e kena Adobe Photoshop. Dhe me thonë, kena Photoshopin me të cilin bojna regullimet e fotove të cilat neve në nevojiten për punë të ndryshme. Programën grafik përdore për të krijuar edhe dizajnuar vizatime të ndryshme në kompjuter. Shembull të programeve të këtila grafike e kemi Micrographic Design. Do me thonë, këtë program e përdoren për dizajnet të ndryshme, punë të ndryshme me bohe dizajnet të cilat ju nevojitet njerëzve të cilat meren me këto profesione. E kena programën për prezentim. Programën e tila shërben për të krijuar prezentime ku mund të gërshetohen tekste, grafika, figura, efekte multimediale dhe
animacione të tyne. Një program të tillë jemi të përdor edhe tash gjatë këtina prezentimi. Jënë programe mjaft të përshtatshme për prezentim në për të cilën e përdorëm edhe në për shkolla, edhe kudo qoftë për prezentimin e programeve të dokumenteve të cilat ne punojna me te. Për pas ty në kena edhe disa programe të radhës të cilat do të spjegojmë, e kena programet për publikim. Përdore për të krijuar dokumente që përmbojnë tekst dhe figura, programet e tila të cilat i përdore kena disa, por na kena përdore Corel Ventura, të cilin e përdoremi, dhe me thonë për program për publikim të tyre. Kena programën e në vazhdim, programën e tipit 4. Ky program na shërben për vizatime. Kryesisht, këtë program e përdoren inxhinierët dhe arkitektet që të krijojnë projekte të ndryshme në punën e tyre që ju shërben. Kemi edhe programe llogarice. Janë programe të specializuara për çështje financiare. Programet të cilat i përdorim e kena Cashbox, po kena edhe tjera programe që mund t'i përdorim. Unë i ku marrë disa për tyne, po varë tashti se cilat programe i përdorën dhe kujna si i nevojitën e merë dhe programet të tjera. Programet për menagjimin e projekteve. Në përmjet programeve të këtila, mundësohet për cilja dhe menagjimi i projekteve të mesme dhe të mdhaja, të natyrshme, të ndryshme. Programet të këtila janë, për shemëll, projects, po kena programe. Te këtu programe pra mujna me përcjell punën të cilin jemi duke e bërë. Shfletusit e internetit janë programe që përdoren për të mundësuar qasje në internet nga interneti programet të këtila të cilat i përdorëm i kena Internet Explorer, Mozilla, Outlook e tjera. Unë i komarë disa për këtyne, po kemi edhe tjera ku. Në përmes këtyne programe, mujna të bëjna edhe shfletimin e dokumenteve të cilat neve na nevojiten gjatë veprimet ose gjatë punës. Kemi tjetërën të radhës, menagjimet e informacioneve personale. Janë programe që përdoren për menagjimin e takimeve të rëndësishme, adresave dhe kontakteve. Kryesisht e kemi marrë nësi program Outlook, ku në përmes këtyne programe pra bëjmë takime të ndryshme. Programet e postës elektronike. Përdoren për dërgimin e postës elektronike në internet ose intranet. Shembuj të këti që mundëson dërgimin e postës elektronike e kena Exchange. Po kemi edhe disa programe, në kumarë këtë, po kemi edhe tjera programe të cilat mujna të përdojmë. Teknologi, do me thonë, mujna me gjithë programe të ndryshme. Softveri për web faqe. Këto softver kryesisht përdoren për krijimin e web faqeve të ndryshme që të kanë kemë qasje në to. Një pejtyne e komor front page që si program pejtyne. Po kemi edhe tjera programe të cilet i përdoren pra për web faqe.
pa ka programore për zyre. Shumë prodhus ofrojnë paka komplete për zyre në çmime të arsyeshme. Pakot e këtila është ofisi, po mund me qenë tjera, po kryesisht e përdorëme ofisin. Soverët për mesim. Është sover për mesim vetjak ose udhëzus për cjels. Për parësi e këtia, soveri është fakti që çdo kush mundet të vendos ritmet e veta të mesimet. Këto mesime mund të ndiqin edhe në përmjet elementeve multimediale. Po zakonisht, këto programe për lartësie jim të i përdorë, kemi fillu të i përdorëm, edhe në këtë kohë të cilin jemi duke kaluë. Ne kemi marë një pejtyne, zëm, po ka edhe programet e tjera që mund të instalojmë dhe të shfillojmë mesim nga lartësia që nga to të kyçmi edhe me nëzënës dhe të bëhet një zhvillim i proceset mesimor nga lartësia. Soverët multimedial. Edhe të kjo sover të cilin ne mujna me përdor, kryesisht e përdorën për edukim dhe zbavitje, lojna, filma e reklama të ndryshme, ne kemi marë si një program së tim, e ne dime që na nevojitin edhe lojrat, edhe zbavitje, filma e të tjera, mujna në përmes këtyre programeve, t'i gjejmë dhe të veprojna me to. Për detyrë shtëpie, kemi të bëjna hulumtim rreth programeve aplikative. Detyrat të cilat i pregadisni, i dërgoni në e-maila të arsimtarve të juj në mënyrë elektronike. Mirë u pafshme.